Tani organizimin duhet duhet ta ndajmë në dy pjesë. Në kohë paqe dhe në kohë lufte. Në kohë lufte ishte rutinë komplet tjetër që është e pashpjegueshme sepse e kuptoni edhe vetë që çdo gjë ingranohet, çdo gjë, të gjithë flinim këtu me kuadro me të gjithë. Në kohë paqe, çdo operativ i ministrisë që mbulonte aviacionin, marinën, tanket, gjitha kishte të drejtën të hapte një rrjet ose dy, të bënte prova. Dhe ne merrnim dosjen, librin dhe hynim në lidhje vetëm për provë me korrespondentin që mund të ishte divizioni i Kukësit, divizioni i Shijakut, divizioni i Shkodrës, gjithë divizionet me radhë. Mm -hmm. I bënim provë. Kjo ishte e përditshme. Ndërkohë vetë brenda, brenda për brenda qendrës së lidhjes, këtu, bënim provat dhënësat me marrësat, sepse siç do ta shikoni më poshtë, dhënësat janë 1.2 deri 1.5 km më lart. Nuk lejohet të rrinin bashkë. Pse nuk ishin bashkë? Nuk rrinin bashkë sepse dhënësi ka fuqi shumë të madhe në dalje. Ka që ta arrijë kudo. Ka tension të lartë. Dhe pse e bllokon marrësin, i krijon zhurma dhe ti nuk arrin të kapësh asgjë. Dhe çdo mëngjes në orën 8 dhe çdo mbrëmje në orën 8 prap, bëheshin provat. Ai shtypte taston këtu, a dëgjohej relea atje sipër, ke dhënësi atje, qoftë se dëgjohej relea, domethënë që çdo gjë funksiononte në rregull. Po, bëjmë një shembull marrje, si po. është si është si thuhej atëherë, si funksiononte, ah. si ishte lidhja. Tani, qoftë se do flasim me me foni. Mhm. Me foni çdo gjë thuhet për shembull, po marr një emër, Valbona, jam unë Tomori si më dëgjon marrje. Në qoftë se do ta përkthejmë mhm. në gjuhën telegrafike, mhm. atëherë përdorej gërma V. Gërma V që do të thotë e vini re, vini re, vini re. Përsëritej 9 herë. 9 herë. Pastaj 3 herë përsëritej tre gërmat e para të atij që po i bën thirrje. Dy herë tre gërmat e para të thirrjes tënde, emrit tënd, QSA, që do të thotë përkthehet në gjuhën telegrafike si më dëgjon, në qoftë se do t'i veje pikëpyetje quhet si më dëgjon, në qoftë se do t'i pa pikëpyetje me numër, domethënë që unë të dëgjoj me këtë forcë me këtë. Por, duhet kryesorja ishte Pa dhënë shenjën tati ta, që është gërma K, mbyllje, transmetimi mbetet i hapur. Mm. Pra, ai atje nuk të kthente përgjigje në qoftë se ti nuk i jepte këtë. Si dhe unë nuk i ktheja përgjigje pa më dhënë ai tati tanë. Gërmën K në fund. Ishte e vështirë për ju, si ishte? Jo, e vështirë, kur e mëson, të duket e vështirë. Kush jua mësoi ju? Natyrisht, instruktorët tanë, i kemi pasur shumë, shumë të mirë. Shumë shumë të mirë. Instruktorët i kemi patur të jashtëzakonshëm. Dhe pastaj bëhet rutinë sepse veshi të mësohet dhe nuk ke më të bësh me sa viza ka A-ja, sa viza ka B-ja, sa pika ka H-ja, por kthehet në melodi. Në qoftë se një muzikant ka një ka një vijë muzikore të gjatë, radisti e ka një vijë muzikore shumë të shkurtër. Edhe krijohet melodia. Në bazë melodisë ti krijon gërmën, vendos gërmën atje. Ju kur erdhët këtu, në çfarë viti? Unë këtu kam marrë njëherë kam bërë ushtrinë. Po. Në vitin 70, 1978. Kjo nisi ndërtimin në 74-ën, le të themi. Kjo ka filluar në 74-ën. 74-ën ka filluar, domethënë, po formën e plotë, mhm. formën e plotë e ka marrë mas vitit 80. Të plotë që u montuan antenat, u montuan të gjitha, që arriti kapacitetin e fuqishëm aty ku duhej. E ka marrë mbas tetëdhjetës. Ça kapaciteti kishte? Po, kapacitet, e di ku i thonë, e di të mendosh që janë 30, 30 dhënësa mhm. dhe 30 marrësa. Hiq ato rezervë, hiq ato rezervë, ose që dubloheshin. Po, marrësa, marrësa Shumë, jo, domethënë, radio ka valë të shkurta dhe valë të gjata. Valë e shkurtër, domethënë, është një, një gjatësi e caktuar. Mendo tani të kesh një aparat marrës me 8 banda, me 10 banda. 10 banda që i bie, domethënë, në frekuencë deri në 32.000, deri në 50.000 hertz, e kupton? Kështu që është gjë shumë e madhe. Ishin shumë të fuqishme. Kështu që ju Për kohën ishin shumë, shumë të fuqishme. Ju si fillim bëtë ushtrinë këtu? Si fillim bëra 2 vjet ushtri. 2 vjet ushtri. Bëra vitin e parë që quhet mësimi, mësimi zgjaste 9 muaj, tamam sa, sa një, një sezon shkolle, mhm. një vit shkollor, pastaj kalonim në prova në terren, bëhej klasifikimi. Radistët klasifikoheshin klasi 3, klasi 2 dhe klasi parë. Klasi parë gjithmonë kuptohet, duhet të kishe mbaruar inxhinierinë e këto. Klasi i dytë ishte pastaj çdo gjë ishte me me grupe, sa merrje ti në minutë. Por kishte një rregull që në ushtri nuk transmetohej më shumë se 12 deri në 14 grupe në minutë. Sepse në ushtri ka ka më tepër rëndësi siguria se sa sa shpejt transmeton ti individi. Domethënë, gabimet ishin të pafalshme. Jo, sepse një gabim në, në transmetim të kushton shumë. Çdo gjë ishte shumë strikte, shumë e rregullt, shumë e saktë. Nuk ka, në qoftë se radisti ka disiplinë. Ju kujtohet juve thirrja e parë? Thirrja e parë, thirrja e parë ka qenë në terren, ka qenë në terren, në nuk më kujtohet mirë, por kam qenë në Domje. Ne kishim tre pika, një në Domje, një në Surrel, një në Fush, në Fushë-Pezë. Po, Valbona, Tomorri, këto janë, këto janë ama kishte një gjë. Në qoftë se të dilte emri, për shembull, Shpati, do lije çdo transmetim do të të përgjigjeshe atij, sepse presupozohej që ishte i madhi fare. Mm -hmm. Enver Hoxha, më saktë. Kishte një emër që unë e mora Shpati, sepse atë të ka pas në luftë. Por, mund të kishte një pseudonim tjetër, po të dëgjonim atë transmetim, domethënë që ishte radisti atij, do linim çdo gjë tjetër, do t'i përgjigjeshim atij. Enver Hoxha kishte radistin e tij? Po, Enver Hoxha ka pas radistët e vet, edhe Mehmet Shehu kryeministri, edhe Kadri Hazbiu, do ministri, po i po i themi ministri i Brendshëm, edhe shefi i shtabit të përgjithshëm. Komunikonin ata atëherë edhe kur jo, ju bënit të... Jo, ata, jo, jo, ata jo. Nuk, jo. Kurse nuk anëtarët e tjerë të byrosë politike mm -hmm. i kishin kur lëviznin, kërkonin, mund t'i çonin, mund të mos i çonin, sidomos Si ta kishin ata vetë. Mund të kërkonin një radist, për shembull që në qoftë se do kishte një, një problem që të ishin korrent me mm -hmm. situatën, por në përgjithësi jo, të tjerët. Për ta po, pasur çdo gjë nën kontroll. Këta e kishin me detyrim, mm -hmm. këta të katër. Ishin me detyrim. Shokët tonë ka qenë, e kupton? Janë miqtë tonë, shokët tonë. Tani ne ecim por asgjë nuk ndryshon nga jo, mbeturina. Jo, nga mbeturina dhe të vjen të vjen të vjen keq. Tani ky është ai degëzimi që ju thashë. Këtu futesh tunel është një 100 metra dhe i ke të ndara me klasa. Unë këtu edhe kam marrë mësim, edhe kam dhënë mësim. Këtu kam marrë mësim kur kam qenë ushtar dhe në vit të dytë kam dhënë mësim. Sepse isha instruktor, arrita, isha nivel shumë i mirë, edhe i jep edhe. Kjo ka qenë dhoma e, e partisë që quhej. Dhoma e partisë? Ku bëheshin mbledhjet. Ju merrnit pjesë në mbledhje? Po patjetër, patjetër. Ça diskutohej aso kohe në po, mbledhje? Po të gjitha më mbarëvajtjen e punëve në ushtri, gjithmonë ka probleme, ka gjëra, stërvitja. Po, Tani, duke qenë se këtej është më pastër, unë mendoj se ne jemi nga të vetmit që kemi hyrë. Këtu është një klasë tjetër. Po, këtu është ndarje tjetër, këtu është klasa e, mm. ja ku shikoni instalimet anash, në klasa e ushtarëve të vitit të dytë. Këtu bëjnë stërvitje ushtarët e vitit të dytë. Çfarë ka më tej? Në, më tej është klasa e radistëve të vitit parë, ata që vijnë të rinj. Duhet theksuar që radistët e rinj që vinin kryesisht ishin nga Tirana. Mhm. Kjo për arsye kuptohet sepse ishin çik niveli arsimor, niveli kulturor, niveli i komunikimit ishte më ishte më ndryshe. Tani këtu afrohemi ke klasa që bënin mësim radistët e vitit të parë. Këtu kam bërë mësim unë. Këtu. Tavolinat bile qenkan akoma.